Hajde vjen. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Kam vajt, kam lasë. Shumë hajrë bërë. Vazhdo, vazhdo. Zotën ja po të Mirë se erdhe. E ke drejtuar, a je shnash, a mund ta luada. Se kam gjallë. Mirë, faleminderit. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë, a mujt, a vlasë. Mirë gjallë, mirë, a mujt, a vlasë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Shnash, a je mo, a mujt. Mirë. A mujt, a vlasë. Kështu që ke ardhë, Kështu që bosh, ngushëllime për faleminderit, gjithashtu edhe juve. Për vllazër, për shoqër, Faleminderit shumë. Familjen përgjithësi, për shok, për vllazër, për miq. Faleminderit. Na ke bërë shumë që ke ardhë, shumë. Gjithashtu edhe juve shpreh ngushëllime. Neve na fal pak ndoshta me Për vonesë, gjithë ata dëshirë. Kur ban nuk kushtu se po marazon aty. Kemi një ndonë dhimbje të gjatë. Gjithë të po marazon. Tana janë me anë, tana janë në përgjithësi. Po, të po prapë edhe juve, dëshira e juve, që fillu për vetë veti, po thonë, për me ne flladit zemrat tona dhe me ne shëru varët tona, të jemi sa më të bashkuar, sa më unik. Jo të përqarë. Ajo është dëshira jonë. Dhe besoj e çdo njeri është. Inshallah u prinë vora. Inshallah punoni me vëmendje. Inshallah i ulni edhe komë se me fjalë, pa i ulni edhe komë pak, veç me fjalë, është pak. Inshallah këtë gjak e këtë mund, nuk na shkoj mos. Boshja e tonë, Zotë unë e gjënë, të lirini, urdhnoni, folni, kanë qef edhe këta më një, po edhe unë, se pjesën dërmuse, s'kum pas as, nashta përmes ekrani kum pas dikon, dikon jo, po me kupri pak ma herët e me sylin e me do kështu, me ashimin e me ja ku gjysh për 91-shës na ka met me përgurët atëherë, tash të këshyrim diku për qujnë. E dikon e qumë. Dhe që tu e pru, tash këshyrim këto knena. Inshallah që e mirë dhe në fund, dëshira është qajo. Zabrani zëtartar, kur i kom pas që heretat.